8 vjet pas marrjes së statusit kandidat hapen negociata për antarësimin e Shqipërisë në BE. Në Bruxelles u mbaj sot konferenca e parë ndërqeveritare mes Unionit dhe ekipit negociator nga Tirana. Rama tha se Europa e bën Ballkanin më të mirë. Borrell deklaron se me Shqipërinë BE bëhet më e plot. Varheli kërkon vullnet të fortë politik dhe vazhdim të reformave. Dikler Vata, një nga tre viktimat e atentatit në Fushkruj, perandiu vrasjen dhe njoftoi të afërmit pak para ekzekutimit. 30-vjeçari foli në telefon me nënën dhe motrën, të cilave u tha se po i ndiqnin. Vendodhja e fundit e Vatës, Hoxhës dhe Martinajt ishte një restorant i njohur pranë pikalimit të Fushkrujës. Reaktivizohet një nga katër vatrat e zjarrit që u fikën në mesnatë në Lezhë, flakët në një kodër në lagjen Nën Tereza po rrezikojnë edhe banorët. Në Pira e shën kollë, zjarri i dieshëm shkrumboi të mbjellat dhe sipërfaqe të mëdha me vreshta. Gjatë natës banorët shpëtuan nga flakët, kishën dhe varrezat. Webfaqet e disa institucioneve dhe ministrive janë rikthyer funksionale. Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit garanton se sulmi kibernetik ndaj faqeve online të institucioneve qeveritare po merr fund. Portali i Albania është ende jashtë shërbimit. Çelët në Tiranë festivali ndërkombëtar i filmit Travel Fest Albania. Për një javë në të do të paraqiten 128 filma nga 42 vende të botës. Ky festival i pari i llojit të tij në Shqipëri ka kryefjalë natyrën, mjedisin dhe turizmin. Shikues të ABC-s, ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion informativ. Nisim me njëherë me lajmet. Shqipëria ka hapur sot zyrtarisht negociatat me Bashkimin Evropian. Në Bruxelles u mbajt konferenca e parë ndërqeveritare mes dy delegacioneve, atit të Bashkimit Evropian dhe vendit ton. Rama theksoi se është e vështirë të besohet, duke theksuar se ajo që është arritur sot është fundi i fillimit. Pas shumë vite shpritje, premtime dhe zhgënjime, Shqipëria më në fund ulet në tryezën e madhe të Bashkimit Evropian. Kanë qenë 8 vjet nga momenti kur vendi mori statusin e vendit kandidat, në pritje për këtë vendim historik që u mor këtë të martë. Nisjen e negociatave, por të bërë në të ardhmen, shpresohet afërt një prej shteteve të Bashkimit Evropian. Momenti nisi tash. Kryeministri Edi Rama së bashku me grupin negociator u ul në tryezën e bisedimeve me zyrtarët më të lartë të BE-s, me një fjalë që përmlodhi disa momente për arritjen e këtij vendimi. Është e vështirë të besohet se kjo po ndodh. Për mjaft kohë ne luftuam kundër besimit se nuk do të ndodhte fare. Për shekuj na është dashur të jetojmë nën perandori dhe regjime që nuk i kemi zgjedhur. Këtë herë është ndryshe. Evropa është e para herë që për ne të gjithë të kishim një zgjedhje të lirë dhe zgjodhëm të japim gjithçka Evropës. Megjithatë, kjo nuk u bë pengesë për të shpresuar ende tek Bashkimi Evropian, tha Rama, dhe synimi mbeti i njëjtë. Vitet e fundit kanë qenë një sagë vërtet, mes punës së palodhur, vlerësimeve, pritshmërive, premtimeve të pambajtura dhe rinisjeve të mundimshme. Një histori e rrokullisjes së një guri në kodër, e rënjes, e përpjekjes për të arritur majën dhe kthyer poshtë her pas here, ashtu si në mitin e Sizifit. Arritja më e madhe që përmendi Rama në këtë rrugtim për t'u afruar me Bashkimin Evropian ishte gjyqësori, kryefjala për disa vjet edhe të vet Brukselit. Prokurori posaçëm kundër korrupsionit dhe Byroja Kombëtare e Hetimit janë element thelbësor të kësaj epoke të re. Nëse vetëm pak vite më parë do të kishit pyetur dikën në Shqipëri, këdo, për shanset për të parë në jetën e vetë, një politikan, pas hekurave, do të kishin qeshur me ju. Realiteti tani është shumë ndryshe. Askush nuk është imun para drejtësisë. As pozita dhe as tesër e partisë dhe as parat nuk mund t'ju mbrojnë më. Sikur më parë në historinë e këtij shteti. Hapi para fundi drejt integrimit është edhe më i vështirë. Ne e dim se ajo që kemi arritur deri tani është vetëm fundi i fillimit.
dhe sfidat e kërkesat do të jenë edhe më të larta. Ne jo vetëm që do të vazhdojmë të raportojmë periodikisht për negociatat e integrimit në Parlament dhe në Këshillin Kombëtar për Integrimin Evropian, por të dëgjojmë mënyra për me ndihmën tuaj për të rritur cilësinë e këtyre proceseve duke përmirësuar ndërveprimin me aq shumë aktorë të ndryshëm nga sa më shumë mënyra jetese. Në këtë truez, opozita nuk gjeti vend në asnjë fjalë të Edi Ramës. Pak momente më vonë, ai u përgjigj për mungesën e një përfaqësie të Partisë Demokratike, ndërsa doli në konferencë për gazetarët. Mund të kishim kërkuar një ndryshim për të ftuar një përfaqësues apo të më shumë se një nga ana e opozitës, por kemi një problem që nuk është një problem i Bruxellit dhe nuk është një problem për të trajtuar në Bruxell, që ne nuk dim se kush është kush në anën e opozitës. Pas kësaj dite historike, Shqipëria do të ketë marrëdhënie shumë më të afërta me Bashkimin Evropian, për shkak të punës intensive që do duhet të bëhet drejt përmbushjes së qëllimit përfundimtar, atë kur vendi ynë do të bëhet antar me të drejta të plota të Bashkimit Evropian. Zyrtarët e Brukselit i kërkuan kryeministrit shqiptar vijimin e reformave si thelbësore për integrimin e vendit në BE. Oliver Varhelli, komisioneri për zgjerim, deklaroi se në këtë fazë të re, Shqipëria duhet të intensifikojë përpjekjet për të përmbushur kushtet, ndërsa Borrell u fokusua më shumë tek reformat që janë arritur. Nisja e bisedimeve për antarësim çel një kapitull të ri në marrëdhëniet e Shqipërisë me Bashkimin Evropian, që nga sot do të nisë puna për përmbushjen e kërkesave, për të çuar vendin në hapin final, atë të antarësimit me të drejta të plota. Zyrtarët e Bashkimit Evropian në konferencën e parë ndërqeveritare përmendën fokusin ku do të duhet të përqendrohet qeveria. Vijon të theksohet fort lufta kundër korrupsionit dhe krimit në vend. Brukseli kërkon rezultate. Besoj që Shqipëria do të intensifikojë përpjekjet e saj për të arritur harmonizim të plot me gjitha kriteret e antarësimit. Duhet të vëmë fokus të veçantë në fushat caktuar siç është çundimi i ligjit, reformat në gjyqësor, lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, të drejtat e pronësisë, çështjet e pakicave dhe liria e shprehjes. Fuqizimi më tejshëm i institucioneve demokratike, si dhe kriteret ekonomike. Kuadri negociues që po prezentohet sot ofron një bazë të shëndosh dhe një gamë të gjerë mjetesh për negociatat e antarësimit. Përfshin këtu metodologjinë e rishikuar të sjerimit, e cila ve theks edhe më të fort tek reformat themeltare. Përfaqësues i lartë për politikë të jashtme i Bashkimit Evropian, Josep Borrell, përmendi disa hapa që ka bërë Shqipëria në këto vite. Marrëdhëniet tona nuk janë thjesht vetëm transaksione interesi, por një marrëdhënie në bazë të vlerave, parimeve dhe qëllimeve që kemi. Më duhet të them se Shqipëria do të mbështetet nga BE-ja për të përballur me ndikimet armiqësore të vendeve të treta edhe për të ngritur pikërisht qëndrueshmërinë e vet në proceset që janë tashmë pjesë e agresionit rus. Ndërsa kërkesat janë edhe ekonomike, e njëherësh dhe më të prekshme për qytetarët, që i përmendi ministri jashtëm Çek, vend që do të mbajë presidencën e BE-s deri në muajin dhjetor. BE-ja dhe Shqipëria do të vazhdojmë bashkëbisedimin mes shoqërisë civile dhe autoritetet për të sillë qytetarët më pranë njëri tjetrit dhe të bëjmë sigurt, të bëhet sigurt të mbështetin ndaj qytetarëve dhe procesit të integrimit. Ne presim që Shqipëria në mënyrë strategjike dhe të saktë komunikojë të mirat dhe detyrimet e procesit të antarësimit. Përfshirë këtu dezinformimin në përputhshmëri me zgjedhjet pro strategjike pro-europiane. Do të mbetet në dorë të vendeve anëtare për të vendosur nëse këto kushte janë të pjekura për përmbylljen e konkluzionit. Negociatat e antarësimit që po hapim sot do të sjellin, do të jenë strikte dhe rigoroze dhe kërkuese me angazhimin dhe vendosmërinë dhe kapacitetin tuaj. Që nga ky moment, Shqipëria do të jetë në monitorim të vazhdueshëm e po ashtu në vëmendje të vazhdueshme sa i përket mbështetjes financiare. Gjatë procesit të negociatave për antarësim, kandidatët mund të marrin mbështetje përmes instrumentit për asistencën e paraderimit ose IPA. Negociatat e antarësimit janë aktualisht në vazhdim me Malinezi, Serbinë dhe Turqinë.
Presidenti i Republikës Ilir Meta përshëndeti vendimin e Bashkimit Evropian për çeljen e negociatave me Shqipërinë. Në një deklaratë për mediat, kreu i shtetit theksoi se është koha që të gjithë të punojnë për të përmbushur detyrimet. E sotmja, edhe pse i ditë shumë e vonuar, përsërisht e shkëlqyer për Shqipërinë, duke hedhur një hap të ri përpara në rrugën tonë evropiane. Ky është një gur kilometrik i vendosur bashkërisht nga shqiptarët dhe miqtë tanë evropian. E sotmja është një ditë e shkëlqyer edhe për rajonin tonë. E sotmja është i ditë vendimtare për të ardhmen, i ditë kur duhet ballafaqohemi me realitetin me këmbë tokë ashtu siç është. E vërteta është se kemi humbur shumë kohë. Dokumenti i miratuar nga Bashkimi Evropian është pasqyra e plotë që na zbulon edhe të gjitha të metat, luhatit, çorientimet dhe punët e pa bëra apo të bëra keq. U bë gjithashtu thirrje të gjithë institucioneve pa parashtim që të reflektojnë pavonesë ndaj detyrave urgjente që kërkon ky proces. Është në dorën tonë dhe vetëm në dorën tonë që deri në antarësimin e plot të kalojnë 5 apo 30 vite të tjera. Edhe kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha përshëndeti vendimin për çeljen e negociatave të BE-s me Shqipërinë, duke renditur të gjitha hapat e ndjekura nga Shqipëria drejt Bashkimit Evropian. Berisha ka kujtuar se Edi Rama, njeriu që përfaqëson sot Shqipërinë në Bruksel me lidhjet e tij të tmerrshme me krimin dhe korrupsionin, qëndrimin autokratik ndaj mediave dhe kontrollin e gjyqësorit, është shkaku kryesor për refuzimin 5 herë të Shqipërisë për negociatat. Berisha u shpreh bindur se Edi Rama nuk mund të afrojë Shqipërinë me Bashkimin Evropian, por garantoi se Partia Demokratike dhe Fronti për Shpëtimin e Shqipërisë do të shpëtojë shpejt vendin nga regjimi i Ramës dhe me reforma të thella dhe të gjithanshme, rruga e integrimit të vendit në BE do të njohë normalitetin dhe shpejtësinë që meriton. Sulmi kibernetik ndaj faqeve të institucioneve shqiptare po merr fund. Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit ka siguruar qytetarët shqiptarë se shumë shpejt të gjitha faqet do të rikthehen, duke përfshirë edhe portalin Elbenia. Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit garanton se sulmi kibernetik ndaj sajteve zyrtare të institucioneve publike në Shqipëri po merr fund. Prej disa ditësh të gjithë faqet zyrtare të institucioneve publike, por edhe portali i Elbenia, nuk kanë qenë të aksesueshme, por Akshi garanton se fal punës e ekspertve, shumë prej faqeve janë rikthyer normalitetit, teksa po punohet për rikthimin në funksion edhe të portalit i Elbenia. Pas një pune të jashtëzakonshme për 96 orësh pa pushim nga ekipi inxhinierëve dhe ekspertëve të IT-së të Akshit, ndihmës së skuadrës së Microsoft Dart, Detection and Response Time dhe partnerve të Jonis Group International, po kthehemi në normalitet. Po punohet me intensitet për kthimin një nga një të gjithë shërbimeve që ofrohen në Elbenia dhe rikthimin në funksionalitet të plotë të sistemeve të tjera. Ndjekja protokolleve të reagimit ndaj sulmeve kibernetike, izolimi më njëherëshëm i infrastrukturës dhe sistemeve qeveritare, që në momentet e para bëri që sistemet qeveritare të dalin të paprekura. Kjo rezultoi kundër përgjigje e duhur ndaj këtij sulmi masiv, të pandodhur kurrë më parë ndaj vendit tonë. Akshi njofton qytetarët edhe për faqet që tashmë mund të aksesojnë për të marrë shërbime. Faqet zyrtare të ministrive dhe sistemi i fiskalizimit janë rikthyer në funksion të plot brenda 12 orësh. Drejtoria e përgjithshme e shërbimit të transportit rrugor me sistemin e lejeve të drejtimit dhe sistemin e targave. Drejtoria e përgjithshme doganave, fondi sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor me sistemin e recetës elektronike, Agjencia Kombëtare e Barnave dhe pajisjeve mjekësore me sistemin e barnave. Qeveria dhe institucionet kanë qenë të rezervuara për të dhënë detaje në lidhje me këtë sulm kibernetik, por nuk hezituan ta krahasojnë atë me sulmet e ndodhura me faqet e institucioneve në Ukrainë. Ilir Beqaj ka mohuar përballë prokurorëve të SPAK të ketë kryer shkelje në koncensionin e sterilizimit. Gjithashtu ish-ministri ka deklaruar se nuk ka njohje me biznesmenin Ilir Rapa, i cili i fitoi tenderin me vlerë 100 milion dollar. Ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa ka mohuar të ketë kryer shkelje gjatë dhënies së tenderit për sterilizimin e pajisjeve kirurgjikale. Përballë dy prokurorëve të SPAK, Enet Nakuçi dhe Edvin Kondili, Beqa ka sqaruar se ka zbatuar të gjitha detyrimet, paraq sa i lejon ligji për dhënien e koncensionit. I pyetur në raportet që ka me biznesmenin Ilir Rapaj,
që u shpallë dhe fituesi tenderit me vlerë 100 milion dollar për sterilizimin e pajisjeve kirurgjikale. Ish-ministri mohoi të ketë njohje apo lidhje shoqërore me të. Hetuesit konfirmojnë se Besha ka dhënë dëshmi si person që ka patur djeni për procedurën e ndjekur për dhënien e koncesionit dhe ndaj tij deri më tani nuk është regjistruar ndonjë procedim penal apo hetim. Besha u mor në pyetje një ditë më parë, ku qëndroi për më shumë se 9 orë në SPAK. Hetimi për sterilizimin nisi 3 vite më parë pas kallëzimit të nismes turje për akuzat e shpërdorimit të detyrës, korrupsionit dhe shkeljes së barazisë në tendera. Bëhet fjalë për tenderin e sterilizimit të pajisjeve spitalore që u fitua nga kompania Sani Service në pronësi të biznesmenit Ilir Rapaj. Deri më tani në pyetje janë marrë rreth 20 persona, mes të cilëve ish zëvendës ministri i shëndetësisë, mjek dhe antar të komisionit të vlerësimit të ofertave, si dhe zyrtar të tjerë të ministrisë, Tre të rinj që u vran në atentat në Fushkruj parandjen vrasje. Një prej tyre dikler vata pak para ekzekutimit, foli me nënën dhe motrën dhe u tha se po i ndiqnin. Vendodhja e fundit e vatës Hoxhës dhe Martinajt ishte një restorant i njohur pranë në mbikalimit të Fushkrujës. Brilant Martinaj, Besmir Hoxha dhe dikler vata kishin pikasur se një automjet me persona të panjohur po i ndiqte para se të binin prej atentatit në mbikalimin e Fushkrujës. Familjar të Dikler Vatës kanë dëshmuar në polici, se ai kishte biseduar me nënën dhe motrën në telefon dhe u kishte shprehur shqetësimin, po na ndjekin. Në sajt të kamerave të sigurisë të sekuestruara përgjatë zonës, por edhe pas marrjes së dëshmisë së shokut të tre viktimave, hetuesit kanë zbuluar edhe itinerarin e fundit, që Martina i Hoxha dhe Vata përshkruan para atentatit. Gjatë paradites të së dielës, ata kanë qenë në një lokal në Rinas, ndërsa në mesdit kishin qëndruar në një restorant të njohur afër mbikalimit të Fushkrujës. Aty kanë parkuar makinën Volkswagen Passat dhe një shoku i tyre i ka marrë me makinë dhe i çoi tek një servis në Kamëz, ku tre të rinjt kishin lënë një makinë për riparim. Duke qenë se mjeti nuk ishte gati, ata janë kthyer po me mikun e tyre deri tek restoranti ku kishin parkuar Passatin. Disa minuta më vonë, dolën prej aty, drejt mbikalimit të Fushkrujës, ku u zumprit dhe humbën jetën si pasojë e breshërisë së plumbave të Kalashnikovit. Grupi i hetimor dyshon se tre të rinjt, përveç kohës kur kanë kaluar në Rinas, janë mbajtur në vëzhgim pranë restorantit deri në momentin që do të shkonin të merrnin mjetin e tyre Volkswagen Passat. Si pistë kryesore, policia dhe prokuroria vijojnë të kenë atë të hakmarrjes dhe përplasjes mes grupeve kriminale. Disa persona nga Fushkruja dhe Nikla, që dyshohen të jenë autor, apo që mund të kenë djeni për ngjarjen, vijojnë të jenë në kërkim policor, pasi gjatë kontroleve të Reneas, pas vrasjes, nuk u gjetën në banesat e tyre. Si pas sistemit TIMS, ata rezultojnë të jenë larguar në mënyrë të rregullt jashtë territorit shqiptar gjatë 10 ditëve të fundit, ndërsa automjeti Volkswagen pa targa, që u gjeti djegur 12 orë pas atentatit në fshatin Ahmetaq, i ka kaluar për verifikim policisë së Fushkrujës për të parë nëse ka ose jo lidhje me autorët. Kjo pasi hetuesit dyshojnë se mund të jetë djegur qëllimisht edhe për të shpërqendruar hetimet. Ka përfunduar këshyre e kamerave të sigurisë në portin e Durrësit, ABC ka mësuar se kontejneri ndodhej në një zonë që nuk kape nga kamerat. Mungesa e pamjeve vështirëson edhe punën e hetuesve për të identifikuar autorët. 200 orë filmime të kamerave të sigurisë në portin e Durrësit nuk zbuluan dot se si dhe kush e hapi kontejnerin me banane, ku mungonin 49 arka, që dyshohet se kishin kokainë. Burime nga grupi hetimor thanë se kontenjeri për para se të kalonte në skaner ishte vendosur në një zonë që kamerat e sigurisë nuk kanë fushpamje. ABC ka siguruar dhe dosjen e prokurorisë, ku bëhet e ditur se kontenjeri me banane kanë mbritur në Durrës në datën 8 korik. Në datën 16, kur do të zhdoganoj, ai u gjeti pa plumbosur. Më pas task forca kontrolloi dokumentacionin e kompanisë porositse, Ziko SHPK, dhe rezultoi se në të duhet të ishin 1200 kuti. Kur hynë në brëndësi të kontenjerit, zbuluan se aty ndodheshin 1151 kuti me banane. 49 mungonin, ndaj lindën dyshimet arsyeshme se kontenjeri është hapur dhe në ato kuti mund të ketë pasur lëndë narkotike.
Mirë, qëndrojmë flasim për këtë ngjarje, pak çaste më parë ka përfunduar edhe seanca ndaj 20 arrestuarve të cilët janë njohur me masën e sigurisë, në fakt 13 prej tyre gjykata i ka liruar. Mësojmë më tepër rreth seancës së sotme, do të lidhemi këto momente me kolegun Leonida Musaj. Leonida, të përshëndes. Atëherë, çfarë masë sigurie ka caktuar gjykata për personat që në fakt qëndruan në burg? Atëherë kemi një seancë maraton që ka nisur prej orës 9 mëngjesit të sotëm dhe ka përfunduar vetëm pak çastën parë, pra rreth 6 orë ka vijuar kjo seancë e masës sigurisë për 20 persona të cilët u arrestuan 2 ditë më parë në lidhje me incidentin e ndodhur në sheshin e kontenjerve në portin detar të Durrësit, ku në përfundim të kësaj seance trupi gjykues i cili përfaqësohej nga gjyqtari Paulin Çera la në fuqi kërkesën e prokurorit Aprim Sheu, ku 7 persona për 7 persona u vendos masa e sigurisë arrest në burg, ndërsa për 13 të tjerët u lanë të lirë dhe një pjesë e tyre, 6 prej tyre detyrim paraqitje. Sa i përket personave të cilët të përfunduan në burg, është Skënder Plaku, Gjergji Doraci, Gentian Halili, Rajt Bleta, Shefqet Elezi, të cilët janë punojnë të sigurisë të cilët veprojnë pikërisht në sallën operative, sallën e monitorimit të kamerave të sigurisë. Ndërsa dy personat e tjerë janë shtetasit Altin Muhamataj dhe Nazmi Algjata, të cilët janë dy përfaqësuesit e kompanisë që kishte porositur sasinë e bananeve në Ekuador për të importuar ato në drejtim të vendit tonë. Ndërkohë, 7 personat e cilët do të qëndrojnë në burg, çfarë kanë deklaruar gjatë seancës së sotme? Në fakt, Fabiola, të gjithë personat të cilët ishin të përfshirë dhe të arrestuar në këtë, janë të arrestuar në fakt për këtë ngjarje, kanë mohuar të gjithë akuzat duke e larguar përgjegjësinë nga vetja tyre, pasi sipas tyre në momentet që ndodhen në sallën operative, ata mund të monitorojnë vetëm pjesën që kamrat arrinë të shquajnë, le të themi. Pjesa për të cilën këta kanë pretendim është fakti se kontenjeri i cili vinte në Ekuador dhe për të cilin ka një rregullore që të gjithë kontenjerët që vinë nga Amerika Latine duhet të vendosen në zonën e riskut, atje ku monitorimi me kamera sigurie është në mënyrë maksimale. Ndërsa përsa i përket të rastit konkret, kontenjeri pavarësisht se ka ardhur nga Amerika Latine është vendosur në zonën e përpunimit të kontenjerëve, atje ku kamerat e sigurisë nuk arrin të dallojnë ose nuk janë aq efikase sa mund të jenë në vendin ku vendosen kontenjerët me risk. Në qërë ndërkohë, Leonida, jashtë gjykatës ka patur edhe një situatë me një prej familjarëve të arrestuarve, ne ndoqëm pak më parë edhe çastet, a mund të na thuash se çfarë ka ndodhur konkretisht? Në fakt ishte një bashkëshortja e njërit prej personave të cilët qëndruan në burg, ajo sa po mori vesh njoftimi se bashkëshorti i saj do të qëndronte në burg dhe nuk ishte te pjesa e 13 personave për të cilët gjykata vendosi të lironte nga qelia dhe i ka rënë fikt. Ju dha ndihmë e parë mjekësore nga personat të cilët ishin të pranishëm, pasi duhet thënë dhe më pas u largua drejt spitalit rajonal të Durrësit për të marrë ndihmën më të specializuar mjekësore, u transportua me anë të një ambulance. Duhet thënë, Fabiola, që përgjatë gjithë ditës sot me mbi 300 persona kanë qenë në ambientet e gjykatës, jashtë të gjykatës, në pritje të vendimit të gjykatës së shkallës parë se çfarë do të vendoste për 20 të arrestuarit. Kryesisht ata ishin familjar, por edhe shumë prej kolegëve të personave të arrestuar. Leonida, unë të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga gjykata e Durrësit, ndërkohë ne kalojmë në të tjera zhvillime. 12 anëtarët e ekuipazhit të anijes së Unistrim të sekuestruar më 16 maj të këtij viti, pasi u gjetën 59 kg kokainë, kanë dalë përballë gjykatës së posaçme dhe kërkojnë heqjen e këtij vendimi. Ata prej 2 muajsh mbajnë të bllokuar në anijen që po qëndron në portin e Durrësit për shkak se avokatët kërkuan përjashtim të gjyqtarit, seanca nuk u zhvillua. Këta janë antarët e ekuipazhit të anijes Unistrim, brënda së cilës u gjetë një sasi prej 59 kg kokain. 7 prej tyre janë me shtetësi Filipinase,
4 të tjerë me shtetësi ruse dhe një tjetër Ukrainës. Pas gjetjes së lëndës narkotike, të gjithë ekuipazhit u sekuestrua pasaportat dhe ju ndalua dalja jashtë Shqipërisë. Me zitën e së martës, antarët e ekuipazhit u paraqitën në gjykatën e posaçme, ku kërkonin rikthim të pasaportës. Ata u shoqëruan në masa të repta sigurie dhe me pranga në duar në ambientin e brendshëm të gjykatës, për shkak se avokatët e tyre mbrojtës kërkuan përjashtim të gjyqtarit Erjon Çela, me pretendimin se më herët ka shqyrtuar një tjetër kërkesë në lidhje me këtë çështje. Seanca u shtypër në një datë tjetër. Në përfundim të saj, 6 nga antarët e ekuipazhit u morën në pyetje nga agjentët e byros kombëtare të hetimit. Mësohet se ata kanë mohuar përfshirjen në trafikimin e lëndëve narkotike, por hetuesit kanë sekuestruar telefonat dhe aty janë zbuluar biseda ku ata flasin për sasinë prej 59 kg që u kap në portin e Durrësit në maj të këtij viti. Hania transportonte qymyr guri, por në portin e saj u gjetë fshehur sasi e kokainës. Ndërsa në gjykatën e apelit u refuzua heqja e sekuestrës së Anijes, ndërsa prezent ishin dhe avokatët gjerman që përfaqësonin kompaninë Anijes. Situata nga zjarret vijon të jetë shqetësuese në Lezhë. Në orët e para u neutralizuan disa vatra, por zjarri reaktivizohet në lagjen Nën Tereza. Zjarrfikësit nuk kanë mjete që të ndërhyjnë. Zjarret e 24 orëve të fundit në qarkun e Lezhës, veç panikut që shkaktuan tek banorët, kryesisht në orët e vona të mbrëmjes së djeshme, sollën dëme të parikuperueshme. 4 vatrat në lagjen Nën Tereza të Lezhës, në Shënkoll dhe 2 në Piraj, kanë shkatëruar sipërfaqe të mëdha pyjore dhe të mbjella. Shati Piraj për pak kohë u përfshi dy herë nga zjarri, u rrezikua kisha dhe varezat. Plakët u fikën rreth orës 3:30 minuta të mëngjesit. Pas 12 orësh përballje me zjarret në fshatin Piraj të Lezhës, banorët kanë mundur të ruajnë kishën dhe varrezat e tyre, por nuk kanë mundur që të ruajnë të mbjellat dhe sipërfaqet e tokave me frytore dhe ullin, të cilat janë djegur. Zjarri u afrua edhe tek banesat. Banorët janë ende të frikësuar. Më jo frikësh më të mërsh, më të mërri pa po. Më jo se më shtoj si kja kishi, se ako rëndësi, se të varrezit. Se për ti të zonat më shkrum. Asysh në djenë në orën 3, mas dheke, dëri në orën 3, e një cerek të putë mjesit, jashtë. Me zërfikse, me të tatë policise, me shokët e fshatit, kënë nga në fshatët tjerë, njerës të mundu me më në këndri botë me shru zjalli. Merë më, borë, unë s'kam fjetë për më një për i stresit, ashtë mundu i 30 vjetëve këtu. Abo shkërëm, 30 vjet mi fjalë qysh me domën tonin, ka dik nesha për 5 minuta. Kisha e varrezat e ishte në katë më, u dik kisha e shtëpijet, më ndaj se janë shtëpijet grumull aty. Gjatë mesnatës, të gjitha zjarret u fikën. Por këtë paradite u riaktivizua vatra zjarrit në dalje të qytetit të Lezhës, pranë superstradës Lezhë-Shkodër. Siç duket edhe nga pamjet, flakët po ju afrohen banesave dhe bizneseve. Zjarrfikësit nuk kanë mjete që të ndryjnë tek vatra në malin e Shëngjinit dhe as veshje të përshtatshme. Zjarrfikësit bashkë me banorët po përpiqen që zjarri të mos djegë banesat dhe mos përhapet në rrugën nacionale. Shumë shtete europiane po përballen me zjarre masive dhe temperatura të larta. Shkencëtarët thonë se shkak e valës përvoluese janë ndryshimet klimatike. Ky është momenti kur një person arrin t'i shpëtoj flagve në Tabara, në veriperëndim të Spanjës. Pamjet e publikuara në mediat e huaja tregojnë burrin duke vrapuar teksa po tenton të shuaj flakët nga rrobat e tij. Angel Martin Ariona po përpiqet të ndihmoj zjarrfikset për të parandaluar flakët që po i afroheshin qytetit të tij. Më shumë se 30 zjarre janë akoma aktive në Spanjë dhe po vazhdojnë të shkatërrojnë plotësisht zonat pyjore. Deri tani 2 persona kanë vdekur dhe 3 të tjerë janë plagosur rënd. Banorët e 32 fshatrave janë evakuar. Të pafuqishëm, ndihemi pafuqishëm, nuk mund të bëjmë asgjë. Këto fshatra ishin kaq të bukura, plot gjelbërim. Tani e vetmja gjë që ne shohim është hi. Zjarret intensive po vazhdojnë edhe në Francën jugperëndimore. Rreth 2000 zjarrfikës po luftojnë me flakët, të cilat filluan një javë më parë dhe kanë djegur rreth 19.000 hektar. Vala përvoluese ka goditur Francën dhe Spanjën, ku qytetarët u përballën me temperatura deri në 43 gradë Celsius. Temperaturat në Europë kanë arritur në nivele rekord. Mbretëria Bashkuar arriti temperaturën e saj më të lartë ndonjëherë,
39 gradë Celsius, por termometri pritet të shënojë edhe më tepër. Gjermania dhe Belgjika po ashtu po përgatiten për temperaturat e larta. Shkencëtarët bëjnë të ditur se vala e të nxehtit që ka goditur Europën lidhet me ndryshimet klimatike. Nën variantet e COVID që po qarkullojnë janë 10 herë më shumë gjithëse se të tjerët. Mjekët thonë se kjo është arsyeja kryesore e valës së re. Megjithatë, për fat të mirë, agresiviteti i infeksionit ka rënë ndjeshëm. Prej më shumë se një muaj, në vendin ton ka një rritje të ndjeshme të rasteve me COVID-19. Arsyeja, sipas specialistëve të shëndetit, mendohet të jetë qarkullimi i nën variantit të ri Omicron. Sipas profesor doktor Arben Pilaca, mjek infeksiologi i Spitalit Hygeja, ky nën variant është 10 herë më ngjitës, por për fat të mirë, jo aq agresiv sa të tjerët. Duket që ky është me një aftësi transmetuese gati 10 herë më të lartë se sa para arsit vet. Edhe kështu që në shikoni ka një rritje të numrit të njerëzve të infektuar, jo vetëm në Shqipëri, kjo është një fenomen që po ndodh sidomos në hemisferën veriore. Ajo që ne duhet përmendim tani është kjo që në të vërtetë ishte rritur transmetueshmëria e këti virusit në këto momente, por fatmirësisht kuptohet kemi forma më të leta klinike. Sigurisht shtrimet në spital janë rritur, kuptohet, sepse duke shtuar një numër shumë i madh njerëz të infektuar, prej atyre mund të ketë njerëz debel të cilë ka nevojë për trajtim spitalor. Por, mas informacion që kemë në vendin tonë, terapia intensive, flasë ka nevojë për asistencë respiratore, është në shifra të kontrollueshme. Do ta kemi, do të na pasojë edhe ditët e ardhshme. Do rritet numri, ju shikoni sa është pozitiviteti i analizës. Nga është gati 40%. Do të thotë nëse 10 vet testohen, 4 dalin pozitiv. Mjeku ka disa këshilla për qytetarët në këtë periudhë. Kujdesi është ky, personat të cilët mendojnë, dyshojnë vetë, sepse kanë fituar eksperiencën personale, pa informacionin shëndetësor tash, mediat e gjithandaj kanë bërë punën e vet. Kur kanë dyshime që kanë infekcion të ngjashëm, infekcion të rrugëve respiratore, fërmarrës, me të shtitje, me kodnë dhe me fytyrë, me këta, mira është të testohen, sepse duhet dinë se sillen ndaj personave që janë të dobët. Plas të moshuarit. Më njëherë, kjo është masa parë që unë të rekomendoja, të moshuarit, ata që janë me smundje kronike, ata që janë me smundje debilusi, themi. Kjo është gjë e parë. Dhe vetë izolimi, si po thonë, për disa ditë është i mjaftueshëm për të bërë kontributin optimal sa mund të bëjë njëri i thjeshtë. Ndërsa, gjithë sistemi shtetësor ka të drejtën që të bëjë rekomandimet e tilla, duke thënë njerëzve që në ambientet e mbyllura, në ambientet ku ka kolektive aktivitet dy dhe flasë për që janë këto që janë tregtarë apo shërbimi publik, teni që kujdesu. A i apelon gjithashtu edhe për vaksinimin, pasi edhe pse nuk të mbron nga infektimi, e kalon infekcionin më lehtë. I rikthehemi në situatën e zjarreve në vend dhe më konkretisht në Lezhë, ku duke se shtejet kritike, flakët janë ofruar edhe zonave dhe banesave. Në fakt, është kolegu Gjergj Figuri, i cili ndodhet në vendin e ngjarjes. Lidhemi me këtë çast me të. Gjergj, të përshëndes. Përshëndetje, Fabiera. Atëherë, shoh që pas teje është situatë kritike, është e dukshme, shihet edhe tymi në fakt, edhe banesa pas teje. Më konkretisht, mund na thuash vendodhjen tënde dhe çfarë po ndodh? Kjo është dalja e qytetit të Lezhës për gjatë superstratës Lezhë-Shkodër dhe konkretisht aqja Nën Tereza, ku që për ditët e djeshme vazhdo më bëteja me flakët. Në fakt, gjatë këtyre orëve të fundit, e ndikuar dhe nga era fort, ka një situatë që duket akoma më vështirë dhe akoma më kritike. Për shkak se tashmë zjarri për përhapet jo vetëm me shpejtësi, por shumë pranë banesave dhe beteja me malë është me zjarëfishë dhe flakët të zjarët, për të bajtër ato larkë bizneseve dhe shtëpive. Duket se ndërhyrja nga toga është pa mundur për të neutralizuar këtë situatë dhe për të lokalizuar flakët të zjarët, ndërkohë që nuk ka një mbështetje më të specializuar që mund të ndimote një situatë të tjelë. Zjarëfikësit që në fakt janë mbështetur edhe nga Shkoda dhe Baudez, duket se vetëm kanë rrethuar zonën, por në pamundësi për çuar flakët. Ndërkohë banorët të cilët shtëpitë të cilët ndodhen pikërisht pranë vatrave të zjarrit kërkojnë që të ndërhyjet dhe të gjendet një zgjidhje
emergjente e situatës për të mos shkuar në një situatë akoma më të përkesuar. Duhet theksuar se tashmë derisa e afrohemi qytetit e Lezhës, densiteti i banesave vazhdon të rritet. Kjo për shkak se dhe numri i banesave është më i lartë, por edhe frika më e madhe, ndaj dhe sigurisht në këtë momente vërtet plaket ende fatmirësisht nuk kanë prekur asnjë banesë apo biznes. Por që me erin e fort që po frynë edhe në këto momente që flasin, sigurisht asgjë nuk bëhet më sigur. Duke se edhe ndërhyrja me forcat e ushtrisë nuk ka dhënë efekt, sepse forcat të cilat mund të ndërhyjnë kanë të pamundur për të deportuar pasi në mjete rrethanore që mund të disponohen është pamundur për të shkuar plaket të cilat shkojnë në disa metra. Po. Sa objekte janë të rrezikuar nga flakët dhe çfarë objektesh janë? Janë banesa, janë restorante, janë biznese? Fabiola, në fakt numri i banesave nëse ne shohim përparësisht që po merr plaket fillon të rritet. Sigurisht janë 5 shtëpi dhe 3 biznese që për momentin ndjen më të kërcënuara, por që sigurisht me përparimin e plakëve të zjarrit atëherë kjo problematik rritet, sepse po ja thomi tërësisht lagjës së mbi prodhuat të lagjës në Tereza dhe sigurisht këtu problemi bëhet akoma edhe më i madh. Ndaj dhe e vetmja mënyrë që për momentin punohet është për të mbajtur plakët pikërisht larg zonës banuar dhe janë zjarritjet që po ndryjnë, por duket se për shkak se nuk ka logjistika e mjaftueshme pasi dihet tashmë që gjarpiki ka një ndërkohë ne themi distancë që mund të përshkojmë me edhe një pyetje tjetër pasi kemi parë nga planet teksa po bësh gati për këtë lidhje që pra ndodhet një karburant apo jo, sa larg është nga zona e rrezikuar? Ne si referohemi një distancë ajrore nuk është më shumë se 300 metra larg. Është një karburant pikërisht në hyrjet të qytetit të Lezhës që ndodhet në pjesën kur fuzjarri ende po përparon para, pra nuk është përshkuar ende zona pranë karburantit, por që me densitetin e plagëve dhe me faktin që tashmë vetë tymi e tregon densitetin e këtij e kësaj vatre zjarri që nuk po din të balon të banë akoma më të pritshme dhe më të rrezikshme, ndërkohë edhe këtoj, janë vjetra banesa që nëse zjarri vazhdon të përparoj, lorët të vazhdon të përballen me situatë mund të them pak fjalë kritike. Gjergj, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë sa i përket situatës së zjarreve në Lezhë. Faleminderit, uroj punë të mbarë, shkëputemi nga kolegu Gjergj Figuri, kalojmë tjera zhvillime. Çelët në Tiranë, festivali ndërkombëtar i filmit Travel Fest Albania. Për një javë në të do të paraqiten 128 filma nga 42 vende të botës. Ky festival i parë i llojit të tij në Shqipëri ka kryer fjalë natyrën, mjedisin dhe turizmin. Përmes një ceremonie të veçantë tek amfiteatri i kodrave të liçenit, çelët edicioni i parë i festivalit ndërkombëtar të filmit Travel Fest Albania. Në këtë fest të filmit, që ka si kryefjalë udhëtimin, marrin pjesë artistë nga e gjithë bota. Gjithçka nis me filmin Mirdita, një dedikim që artistët izraelit i bëjnë udhëtimit të tyre në Shqipëri. We feel deeply honored to open this festival. Jam shumë e lumtur që çel festivalin. Është një film që i dedikohet Shqipërisë. Ka qenë një udhtim i jashtëzakonshëm në Mirditë së bashku me bashkëshortin tim. Filmi pasqyron një ndërthurje të jashtëzakonshme të bukurive natyrore, me traditën dhe kulturën breslënse. Shumë faleminderit. Hubert Per, nga delegacioni i Bashkimit Evropian, vlersoi iniciativën e këtij festivali për promovimin e natyrës dhe mesazhet e duhura për mjedisin. U bëm pjesë e këtij projekti sepse nëpërmes artit mund të përcjellim mesazhe të jashtëzakonshme. Është koha të shqetësohemi vërtet për mjedisin. Imagjinoni temperaturat e këtyre ditëve, që janë një sinjal, një mesazh tjetër për ne. Ky festival i parë i llojit të tij në Shqipëri ka kryefjalë natyrën, mjedisin dhe turizmin si një zhanër filmi i veçantë. Filmat pjesëmarrës fokusohen në zhvillimin e qëndrueshëm dhe turizmin natyror, duke eksploruar tendencat më novatore audiovizuale të përvojës së turizmit dhe udhëtimit në përbot.
Është hera e dytë që shfaqet filmi, por i pëlqej shumë udhëtimet, dhe pavarësisht të jam në pritje të ëmbël, kam zgjedhur të vinë në Tiranë dhe të marr pjesë në këtë festival kaq të veçantë. Ishte një çmenduri e vogël për të realizuar këtë film, një numër i madh ciklistësh që përshkojnë 1200 kilometra për të shkuar drejt lumit Vistula, një aventurë e bukur, e cila pse jo të mos përshkruaj në një film. Kantautori Bojken Lako i dha një ngjyrë tjetër festivalit me tingujt e muzikës. Altini me Lulietën krijuan një hap të parë të një festivali me shumë vlerë dhe shpresoj që të jetë shkoj sa më mbarku edicioni parë dhe të jetë i vazhdueshëm, dhe përshëndes gjithë artistët që marrin pjesë me filmin e tyre. Travel Fest Albania do të mbahet nga data 18 deri më 24 korrik, ku do të shfaqen 128 filma me temë turizmin dhe mjedisin nga 42 vende të botës, të cilët do të vlerësohen nga juria profesioniste, e cila udhëhiqet regjizorja dhe aktoria e njohur Emma Andrea. Regjizorja franceze Anastasia Durand konkuron në festivalin ndërkombëtar Travel Fest Albania me filmin Qiell pa yje, realizimi të cilit është bërë përmes një udhëtimi në Australi. Në një intervistë për ABC ajo thotë se udhëtimet janë një formë reflektimi mbi ndjenjat. Në Kinema Millennium u shfaq filmi Qiell pa yje i Anastasia Durand, filmi regjizores franceze, përshkon udhëtimin e saj në Australi, ku ka një reflektim shpirtëror përmes këtij udhëtimi, gati-gati si një letër dashurie. Përmes një gjuhe filmike dinamike dhe të thjeshtë, ajo përshkruan emocionet e qenies njerëzore që shpesh flen në skutat e shpirtit. Është hera e parë që vi në Shqipëri dhe jam shumë e lumtur që jam pjesë e këtij festivali, i cili ka kryefjalë udhëtimet. Ne shpesh jemi në vrullin e të përditshmes dhe harojmë të ndalojmë që të reflektojmë mbi qënjen, sjelljen tonë dhe ndjesit. Udhëtimet janë jo vetëm njohje me realitetet të reja, kulturë të vendeve të ndryshme, por edhe një formë reflektimi mbi veten. Udhëtimi për regjizorin dhe skenaristen Durand është një formë reflektimi, edhe Shqipëria është një zbulim i bukur për të. Është hera e parë që ndodhem këtu, një vend i bukur plot dritë. Kësaj here po shijoj ditët e festivalit, njohjen me regjizor të ndryshëm dhe shfaqje filmash mjaft interesant, por jam e bindur se pas pak kohësh do rikthehem sërish për të realizuar një film për vendin tuaj. Në Kinema Millennium u shfaq dhe filmi Rrugë drejt revolucionit, i regjizorit australian, dhe i bukri Vucedo, i regjizorit kroat Darko Puharic. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, ne do të shihemi sërish bashkë në lajmet e orës 17:30, qëndroni me ABC.